Ezilayk Eserim ve lanet ve bekimet çeymelikon İvet mi nür aksırı dayaş Allah'ın imanı reşat Lanet ve bekimet tona Cifaşun imayton İvet mi yeni بفورم المطمئن مجمع عيش بولا جيس بن عمر بن محمد صلى الله عليه وسلم تداشر بشم ترسبكتوار زنس بكتن شولة إدروار إدريتار تدروار كوليجيومي أفسنطاوي فبصر إدروار فاميليا زكيري të ndërruar padallarë të përdishëm dhe organizatorët të cilët në mënyrë shumë dinjitose e treguan në respektin që kishin për një burr, për një prind, për një profesor, për një pedagog dhe për një drejtor që ishte i dashur i jonë, i ndërruar i jonë, drejtori Faruk Deqiri. Historia dhe biografia e tij nuk do kishte rëndësi nëse fundi i jetës së tij nuk do ishte ashtu siç ai dëshironte me angazhim, preokupim dhe duke vazhdueshme që kjo shkollë dhe nëzit e kësaj shkollë tjenë në nivelin e përgjësive dhe detyrave që u takojnë atërë. Dhe që ka i mund që ai e dha, bëri që kjo shkollë, emri i kësaj shkollë, tjetë i lakuar gjitha familjet tona të shkupit dhe gjithë familjet bit e tëre të shkollohë në gjithë shkollë, si shkollë me kriterë dhe me suksese më të mëdha në shkollë. Dhe për këtë, të gjithë ne që sot jemi shumë të emocionuar me këtë rast të përkujtimit të vëllezërit tonë, shokut tonë, mikut tonë, profesorit tonë, kolegut tonë, drejtorit tonë, e kam fjallën për ju që jeni të minë asot dhe i dhatë jetë, i dhatë shpirë të ti manifestimin e këto prohoritje dhe duar të pitje e këta një porosin dhe një amanet. Nëse doni të përëni të dorin tuaj, nëse doni të shprejni një njohje angazhimit dhe mundit të ti, nëse do një të një falendërues për sakrificën e ti, i cilje dhe momentin e fundit të jetës e vetë e dha në një mbledhje për ju, ju duhet të rritni disiplinën tuaj në shkollim, ju duhet të zbëgjoni numrin e mungesave tuaj, ju duhet të rritni respektin për profesorët tuaj, ju duhet të bëni shetë të klinisë, të cilët rinjina e presin me padurim që të bëhet armëria jonë e dukur dhe të dheshti këtë popull dhe këtë vend dhe të zvinjeve të lukturis, progresin, zvinjimit dhe përparim. Kërëja juaj, morali juaj, digniteti juaj, shkollimi juaj, nota të sukcesi juaj do jetë përëndrimin e dikjoja dhe emane dhe ajo që të rëndon Faruku në varin e ti i cili aty qëqërohet me vepët e mire që i ka ma dhe normalisht me vepët e të tje që të vazhdon shpërdimi të shkon aty në vërë është edhe sukcesi juaj. Lëtë Allah në madrëshëm që drejtori të kuaj të shpërbet me shpërbimet e të mëdhaja, sepse ti ju
siguria dhe investimi në dënët është për i punimeve të pak shterurat të shpërmimeve që i vinë në njeriut e në pasdekjes e ti, plus në mafë dhe madheshëm që atë të këzën, vazhdimisht me sukseset e juaj të laja dhe tjetë suksesi juaj, ajo që i androhë ati shpirtin dhe i shëmë shpërmime të ki arë edhe në atë vetë ku kushon në varë të ti. Plus në mafë dhe madheshëm familjes, se qiri, ku ashtë problem durimi, bashkëshortës të ti, mive të ti, lëzëve të ti, gjithë familjes të kush që ka, plus në mafë dhe madheshëm që këto momente, që normalisht e rikrejt të vindjet dhe mërzit, i bën ata vatë gëritur, ata të deruar për këtë vla, për këtë burë, për këtë vatë të kam pas, se vetë mërgjit gjithë na shkupi dhe më gjërë jemi të nartë që e kishin në mesin tonë dhe nuk të ale të kur. Gjitha është të bëdoj që kitur të vërë tradicional, ashtu të shpëdoj dhe kujtimi për të, e të vazhdo të kujtimi për të dhe modeli që ra edhe vite me rafë. Urime garuësve, sukses, matmive, do të shpëdoj, pasë të kujtimi në rafë.